Për shëndetje në të dashur, mjës të po të sërish me mua mësusin Artham Bislimi, jemi në lëndën gjurë Shqipe, së bashku do të zhvillojmë njësin mësimore në pëlqen të vizatojmë. Pra, në të dashur, si që thamë edhe më heret, se sot do të zhvillojmë njësin mësimore në pëlqen të vizatojmë, unë e di që ju shumë e doni vizatimin, andaj jemi faqe 110, pra gjua Shqipe, faqe 110. Pra, në zënës të dashur, qëfar për shofim në ekran? Në ekran për shofim një djalë i cili është duke vizatuar, apo po vizaton. Qëfar ka ai para vetës? Para vetës aj ka njyrat, ka fletën e vizatimit, pra ka brushat të cilat do t'i nëvojitën për të bërë vizatimin. Të bëjmë një përseritje nga njësia e kaluar që kishim e shkuara, e tashmja dhe e ardhmja. Pra, këto ishin kohët e mënyrës dëftore, pra koha e shkuar, koha e tashme dhe koha e ardhme. Si bën koha e shkuar, unë kam vizatuar. Po koha e tashme si bën? Unë po vizatoj. Dhe koha e ardhme, unë do të vizatoj. Pra, shofim kohët e mënyrës dëftore, pra e shkuara, e tashmja dhe e ardhmja, pra kemi vetën e parë, unë kam vizatuar, koha e shkuar, unë po vizatoj, koha e tashme, sepse veprimi po kryhet tash, dhe unë do të vizatoj, pra veprimi do të kryhet në të ardhmen. Tani, Qëfar po shofim në fotografin e parë? Pra, kemi bardhin, kemi bardhen dhe nënën. Qëfar po bën bardhi? Pra, ju duhet të vështroni figurat dhe të plëtsoni fjalit me shkrim. Pra, qëfar po bën bardhi? Bardhi po vizaton. Po barda qëfar po bën? Bardha ka vizatuar. Po nëna, nëna do të vizatoj Tani, po shofim një fotografi tjetër, qëfar po shofim? Dhe më poshtë, kemi një fjali e cila duhet të plëtsohet pra besniku vjen pika, pra besniku vjen në grupin e piktorve të rinjë koha e tashme, apo? Pastaj, bardhi, duhet plëtsojmë me shkrim, fjalin, bardhi do të gëzohet shumë, është koha e ardhme. Dhe të vazhdojmë me ushtimin nëmër 2, ushtimin nëmër 2 thotë, shkruani tekstin duke e plëtsuar me fjalet në klapa, ja, te ke kemi tekstin, me fjalet në klapa, të shtunën, shkojmë në durës, merë me vete fletorën e vizatimi dhe bojrat. Vizatojmë pamje nga bregu i detit, qëndrojmë të curilat, atje është shumë bukur, deti me valet e ti shtrihem, e kemi në klapa, po shkodrës të pres, do të knashemi. Pra ne, duhet të shkruajmë ato në kohën e duhur, sepse nëse referohemi, shofim pra këto fjalet në klapa, kemi shkojmë, pra kemi kohën e ardhme, të shtunën. Pra veprimi do të kryot në të ardhme. Të shtunën do të shkojmë në durës. Pastaj, merë me vete fletorën e vizatimit dhe bojratë vizatojmë, si du të themi, do të vizatojmë pamje nga bregu i detit. Mande i kemi fjallën qëndrojmë, e cila po ashtu është në kohën e ardhme. Pra, do të qëndrojmë të curilat, atje është shumë bukur. Deti me valet e ti shtrihet poshtë kodrës të presë do të knaqemi. Pra, ky ishte ushtrimi numër 2, pra duke plëcuar fjalet në klapa, ne po ashtu zbuluam edhe kohët në të cilën duhet ti shkruajmë. Ne të vazhdojmë me ushtrimin numër 3, Thoni kuptimin e fjaleve vizë, vizatim, film vizatimorë. Pra, shofim fjalla viz është shenj e zgjatur e hol që bëhet mbi diçka me laps, shënim zyrtar në pasaport e tjera e tjera. Pastaj fjalla vizatim, fjalla vizatim është art i paracitjes në letër, mund tjetë lënd me simhore, pra edukata figurative, e tjerë, e tjerë. Pasaj film vizatimor, pra kemi të bëjmë me film i animuar, shfaqe e animuar në televizion, si që kemi disa filmat vizatimor që ju i doni shumë, Matja dhe Miu, Peter Pan, e tjera, e tjera. Atëherë në zënës të dashur, këtë pashtu e keni për dëtyrë shtëpije, pra të regoni emrat e filmave vizatimor që përshini në foto ja, ku e kemi foton dhe filmat e vizatimor, pra, unë kam shënuar dy për e tyre dhe ju keni për dhe tyre shtëpije të gjeni filmat e tjerë që po shifni në ekran. Në zënës të dashur, kjo ishte njësia për sot nga unë miru pafshim në njësin e radhës.